shkolla në 9 vjeçare rilindja vlorë sensibilizon me shkruar një nën dhe me abstinencë. Pra, do të ashtu një marrëdhënie seksuale për më vonë. Prandaj, adoleshentët këshillohet të ndjekin sa më shumë aktivitete sportive dhe artistike. Me shkruar një bërë kuptojmë besnikëri. Ne duhet të jemi besnik ndaj personit që kryen marrëdhënie seksuale. Me të kuptojmë kondom, pra gjatë marrëdhënieve seksuale ne duhet të përdorim kontraceptivin më të sigurt. Me dënë kuptojmë drogën, një seri sjellje është e rrezikshme e cila është në dëm të shëndetit tonë. A, B, C, mbroni shëndetin tuaj.